ishte ndeshja besoj më e bukur, më luftarake, më e luftuar, prandaj dhe erdhi dhe fitoria në një fushë shumë të vështirë siç është e Kuksit. Dua të besoj që ngritja e Partizanit duhet të fillojë me lojtarët aktual. Unë besoj që Partizani duhet të luftojë për vendin e dytë. Nëse ne duam të shohim për më lart, për kampion, duhet të bëjnë ndryshime. Pa diskutim që në këto momente Skënderbeu është ekipi më i favorizuar, është ekipi më i mirë në Shqipëri. Sigurisht që duhet të gjithë ekipet duhet të marrin shembull nga ky ekip, por duke ditur që futbolli ka surprizat e veta, besoj në luftën deri në javën e fundit ashtu siç ka ndodhur në gjithë këto vite. Me atë çfarë un kam parë tek Juliano fazën e parë, un besoj që Juliano, jo si njeri sepse nuk e njoh, por që si trajner, un besoj që nuk e lexonte dot ndeshjen, ose ndoshta e mori qym fillim, e mori pak lehtë kampionatin shqiptar, duke ditur që hëse ne jemi pak më lart, domethënë si staf italian jemi pak më lart dhe do bëjmë diçka ndryshe nga këta. Kur realiteti tregoi që Juliano nuk kishte aq i informuar për kampionatin shqiptar, për futbollin shqiptar, vlerat e Starovës e Bobit dihen. Apo ishte për mendimin tim në këtë moment ishte njeriu i duhur për të ndryshuar diçka tek ekipi. Sigurisht që Bardhi është nga ata lojtarë të ri, të cilët duhet t'i japësh dorën, duhet të ketë minuta nëpër këmbë. Bardhi duhet të kuptojë diçka, që është një lojtar i ri, lojtar i perspektivës, i cili duhet punoj dy fishin, sepse është nga ata lojtarë të cilët mund të ndryshojë rrjedhën e lojës.